Pardon, pardon. Na falni për shprehjen, por kemi sot po shijojmë shumë këtë program sepse po flasim për gjitha dinamikat që ka ndodhur këtë ditë, por kryesisht nisur edhe nga prajmi i dieshëm, nga momentet më delikate të prajmit të dieshëm në në Top Channel në lidhje me Big Brother dhe me sjelljet e banorëve aty. Linda e përmendi që ne duam histori të ndryshme, duam forcë argumenti, duam një histori si Elisit dhe duam gjithçka e cila na bën ne të ndihemi njësoj si ata që ndjekim nëpërmjet ekraneve. Megjithatë, gjëra që ndoshta ne këtu pa apo edhe një pjesë e publikut nuk i kanë pëlqyer, kanë ndodhur po ashtu sërish midis vajzave dhe ky është rasti që flasim për Rozalatin kundrejt Lediana i them gjithmonë, kundrejt Ledionës, një debat që ka nisur si pasojë ardhjes në jetë të një fëmie dhe më pas të një divorci. Ti e ke ndjekur bisedën dhe besoj mund të japësh një mendim më të qartë se çfarë ndodh, jo vetëm sa i përket debatit, por çfarë ndodh me një fëmijë ndoshta që vjen si pasojë e një marrëdhënie apo një martese apo një divorci apo reagimet që mund të ketë apo mungesat që mund të ketë pasur. Si e komenton të gjithë këtë pjesë të debatit? Shikoj, divorci është fenomen shumë i vështirë për të menaxhuar psikologjikisht edhe duhet mirë kuptuar që një person nuk duhet stigmatizuar e para, sepse jo domosdoshmërisht një person që vjen nga një familje, nga një martese divorcuar, do të thotë që ka problematika në lidhje me modelet e sjelljes, se kështu mendohet domosdoshmërisht, po, eksakt. Midis dy partnerëve. Jo domosdoshmërisht do modelosh si prindrit e mi që janë divorcuar dhe akoma mbajnë një lidhje shumë të mirë, takon çdo javë bashkë, madje më kanë kritikuar Linide për këtë. Më thonë që nuk është e shëndetshme që prindrit e mi të takojnë kaq shpesh, të shkojnë kaq mirë, të luajnë tenis bashkë, se është bërë tani shaka kjo pjesë e tenisit, por realisht kam marrë shumë kritika për këtë pjesë. E kuptoj sepse shoqëria shqiptare vjen me paragjykime lidhje me divorcin, sepse shikohet martesa si destinacioni final që ka edhe përmbushja më e madhe që mund të ketë një individ edhe të bërit nën ose baba, po ashtu është ajo gjëja më përmbushur që patjetër është, sepse Jonida ka edhe fëmijë vetë dhe sigurisht është për të mirë kuptuar kjo gjë. Por nga ana tjetër, një person i cili gjendet në një martesë e cila nuk është e lumtur, sepse individët ndoshta janë martuar shumë herët, ndoshta nuk përputhen më, ndoshta qëndrimet e tyre janë të ndryshme, si e shohin botën, fillon të ndryshojë sepse personi rritet. Mund të ketë problematika të tjera që lidhen me tradhtinë ose me ndryshimet që mund të ketë në jetën qoftë financiare, qoftë profesionale të njërit prej partnerëve dhe është rruga më e durë do të ishte në këtë rast divorci. Dhe përgjithsisht fëmijët të cilët vijnë nga familje të divorcuara, nëse prindrit nuk punojnë siç duhet, siç është rasti ideal i prindërve të lejtë që ata të mbajnë marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin për të mirën e fëmijës, se në fund fundit ka një lloj projekti të përbashkët, le të themi, po ta quajmë kështu, po ta heqim jashtë pjesën biologjike që ai është fëmia i tyre biologjikisht, por është një lloj pune e përfundimtare, pra që ata gjithmonë do të jenë të lidhur me njëri tjetrin dhe duhet të investojnë që fëmia më pas të mos bëhet një person i cili mund të bullizojë. Unë shikoj këtë sjelljen e Rozës si një lloj antibullizmi që ndoshta ajo saj mund të jetë bërë ose kritikave që ajo mund të ketë marrë në më herët, domethënë përveç faktit që mund të ketë dashur të preket dhe të lëndojë që po prapë është lëvizje shumë e ulët. Por nga ana tjetër, fëmijët të cilët vijnë nga divorce, duke qenë se në Shqipëri stigmatizohet shumë edhe duket sikur është gjë e shëmtuar, sikur nëna ose babai më pas që vazhdon jetën edhe kanë edhe familje, ndoshta edhe partner të tjerë, i vendosen epitetet të caktuara, sidomos nënave që kanë fëmijë, siç është edhe në rastin e Ilnisës, që po thjesht fakti që ajo ka fëmijë po penalizohet sepse duhet krijojë një marrëdhënie në Big Brother, sidomos me një djalë më të ri. Kështu që në këtë rast unë shikoj më shumë fillimisht si një viktimë e ndoshta atyre komenteve që mund të ketë marrë dikur, po hipotetizoj, se mbase edhe nuk është rasti i till fare, po nga ana tjetër është gjë shumë e shëmtuar që ti të hedhësh balt mbi marrëdhënien e dikujt tjetër pa e marrë një lloj rrëfimi se si mund të ketë qenë vërtet marrëdhënia e saj me partnerin, do duke bërë hipoteza të paqëndrueshme që mund të lëndojnë edhe një fëmijë tjetër, sepse Roza është moshë madhore, tani mund t'i përballoj vetë emocionet e saj, mund të argumentoj siç duhet, ndërkohë që në këtë rast mund të prekë edhe një familje tjetër që lëndohet në rastin fjalë. A të duket Roza për lojën e përshtatshme, pra e deklaron që un jam këtu, do t'ju ngacmoj,
kjo është ajo që unë dua të bëj, pra ju a bën të qartë gjërat që unë do t'ju ngacmoj. Pastaj varet nga ju se sa ja dilni ti përgjigjeni provokimeve tua. Jonita mendon që po, unë mendoj jo. Jo, kështu që dua të di. Nuk është loj, nuk është strategji loje që ti të prekësh pikat e dobta të një personi tjetër. Jo, flas për pyetje, flas për ngacmime. Ngacmimet, pra pyetje pikante, jo, më duket e egzageruar për mendimin tim. Nuk po flas për egzagerimin dhe tejkalimin e hamendësimeve, se në këtë rast që do t'i përballonte pyetjen njësoj. Nuk besoj që Roza të përballonte një Roza tjetër. Po, por ai duhet një formati si Big Brother, një person që ngacmon dhe pyet edhe për te limiteve. Në perceptimin tim jo, sepse pavarësisht se formati Big Brother është i bërë në televizion praktikisht, po në thelba ata janë që janë njerëzore dhe janë të vënë përball njerëzve të tjerë, po prapë që kanë një sistem vlerash, kanë një personalitet, kanë një karakter dhe mund të thyen në momente të caktuara. Dhe si ne në përditshmëri, në punë ose në shoqëri, mundohemi të ruajmë një balancë dhe të filtrojmë pak gjërat se si i themi, duke marrë gjithmonë në konsiderat aspektin psikologjik, mënyrën se si është rritur personi tjetër, nga çfarë familje vjen, çfarë fëmijërie mund të ketë pasur, edhe ka një fije shumë e hollë që e ndan të qenurit i sinqert ose provokativ për të arritur një qëllim caktuar, nga ana tjetër që mund të jesh i patakt. Edhe të qenurit patakt shpeshherë mund të sjell pasoja emocionale. Si e shpjegon këtë sjellje të Rozës që thot "më bezdis buzqeshja e hejtit"? Do të thënë, si mund ta shpjegosh këtë? Po në këtë rast ajo kërkon praktikisht vetëm opsion që të nxisë një lloj debati, sepse sigurisht që do bezdisesh edhe nga mirësia tjetrës. Ti nuk e vlerëson mirësia në thojza, ajo sepse thot duke që se ka marrë atë rolin e provokueses, do të gjej gjithmonë, sepse duke qenë se ka marrë atë rolin e provokueses gjithmonë me pyetje ose me konstatime, do duhet të gjej diçka te çdo personazh i caktuar. Nuk po themi tani që Heidi ndoshta është vërtet aq shumë pozitive ose aq shumë se duhet ta tregoj më vonë, por nuk i kanë kapit pas një buzqeshje, nuk kapit pas një gjëje më konkrete. Buzqeshjes dhe faktit që Heidi në shtëpinë e Grande Fratelos krijoi një marrëdhënie dhe pastaj doli nga shtëpia dhe me sa duket edhe në Big Brother është në hapat e parë ndoshta të një njohje me Romeon. Pra ngacmimi pikërisht në pikën e saj më të dobët. A mendon se ishte e duhur nga ana e Rozës apo mund ta kishte menaxhuar pak më ndryshe? Dhe a është personi Roza që mund të përballoj provokimet ashtu sikur se i bën ajo, nëse do t'i bëhesh në saj? Si është e ti me syrin tënd? Nuk e shoh, sepse reagimi që kishte ndaj Ledianës në lidhje me divorcin vinte pikërisht pas një fjale që i kishte thënë Ledion në lidhje me të qenurit fëmijë pa dashuri, që po prapë edhe ajo është konstatim i shëmtuar nga ana tjetër. Por nuk i takon Rozës ose asnjë personazhi që të provokojë një person në lidhje me eksperiencat jetësore ose me gjërat e tjera, sepse i bie tani hipset vrava, zbritset vrava. Të jesh pozitive, problem, se ka diçka që fshihet pas buzqeshjes, pas mirësisë, pas lidhjeve romantike. Të mos krijosh lidhje ose të mos jesh personi i tillë, të jesh vazhdimisht grindavec edhe të krijosh situata. Po prapë është problem sepse je intrigante etj. Kështu që edhe të tjerë ndoshta s'do dinë se si të sillen me të si personazh. Duket sikur gjithmonë do bëj atë rolin e grerëzës që të ngacmoj gjithë secilin për të nxjerrë. A është për ty dikush nga banorët që janë aty potencial për të vazhduar rrugëtimin në mënyrën se si ne po e diskutojmë këtu, pra që mund të ketë një forcë argumenti që mund të përballojë debate të forta pa të kaluar limitet, se deri tani un kam përshtypjen që limitet janë kaluar? Nuk e ka mbajtur. Se besoj akoma, apo janë për mua janë të kaluar limitet. Domethënë, nëse do ishte e mundur që formati Big Brother ka psikolog që i monitorojnë pas kamerave, por nëse do të kishte pasur për shembull ose qoftë fan klubi ose ideale do kishte qenë që her pas here të ftohej një tret, po themi në podiumin e opinionistëve për diskutuar pikërisht këto element, për të dhënë një lloj mesazhi në publik se çfarë impakti kanë këto lloj konceptesh, jo për banorët, se banorët nuk duhet të marrin informacion. Jo, dhe nga një vesh i hyn, nga tjetri i dalin, se nuk i marrin për nuk i përballojnë njësoj të njëjtat situata. Nuk përsëri të vazhdojnë të njëjtat akuza ndoshta, por është e rëndësishme për publikun që të mësojë që nëse ti ke një problem me personin që po ngacmon ti dashuri jot, të mos merresh me vajzën, edhe ta ofendosh me jetën e saj personale, edhe me partnerin, merru me veten tënde një herë se çfarë qëndrimi ti ke ndaj kësaj situate. E njëjta gjë si ndaj situatës së Rozës, nëse ti nuk ke
argumentuar dhe nuk ke trajtuar ato krizat e tua të brendshme ose plagët që mund të kesh nga një eksperiencë jetësore, nuk ke pse ta projektosh tek dikush tjetër, ndërkohë që i shkakton stres psikologjik. Nën Roza është lënduar thellë. Unë mendoj që patjetër që po ka impakt shumë të madh divorci në jetën e një fëmije. Përpos divorcit, mund të ketë ndonjë rast nga një lidhje, nga marrëdhënie të tjera, pa. Është për momentin e ndjeshme emocionalisht sepse ka pasur humbje. Humbjen e të dy qenëve në fakt. Po, të qenëve, është gjykuar për këtë pjesë sepse e shikoj edhe nëpër komente që ka njerëz që thonë ti sa kujdesesh për qenë, ndërkohë me njerëz i cilësh keq, edhe ka pasur vazhdimisht në është gjendur në debate të ndryshme për sjelljen Roza, por ajo është realisht personazh televizioni që i duhet televizionit në këtë lloj sjelljes që bën, por mendoj për mua që i kalon caqet e një personi që kujdeset paktën për mirëqenien emocionale të personit tjetër, se fundja bërban, është Big Brother, është lojë, justifikimi me sensin e lojës dhe me fitimin atij çmimi nuk ka pse të bëhet në kurrizë të gjendjes emocionale të dikujt tjetër, se kemi parë në Big Brother më përpara që shumë persona nuk e kanë përballuar dot, edhe kjo është normale se pikërisht ky sensi Big Brother që ti të jesh me njerëz të ndryshëm, të bashkëtosh me ta, edhe jo domosdoshmërisht të bësh gjithçka në kuadër të lojës, pa ti mëson të rrish me persona komplet të ndryshëm nga vetja jote, të bashkëtosh edhe të në fund kush e bën lojën më bukur, lojën në thonjza, lojë njerëzore, jo lojë për spektakël televiziv, se këto mendoj që bëjnë ata shumë. Ngritja e zërit do të vazhdoj për disa minuta, ne do të shkëputemi edhe një herë për një hapësirë publicitare.